Nëse përmendet në gjumë, ja shipe pejgamber, ja se a është me përmend Muhammed, a është me thonë Rasul, ose Nebi. Gjithë cila fjalë që bën delalet për pejgamberin, duhet me ba salavat. Shihna, kjo mesele, liri një mesele, këna desh me vetë herë në kalun, po në ka përcej, në khutbë të lëgjëma, ku imami khutbën. Të në për meseleve që disa shababu ka bërë pak ishkar, kur e përmen imami khatibi pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, a bën me çu salavat ose jo, se këtu ka një khilaf mes dy emrave. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur të përmend unë me çu salavat edhe me ndalu më fol kur të marr hutbë. Tash cilën për këto dy emra me vot tatbik. Shubes ka që kur kalzohet emni pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nuk është ma, si me thonë, ma një heqim ma fort se kur kalzohet emni Zotit. Emni Zotit. Kur të thët khatibi gjumas, qala Allah, a kena bash në me thonë subhanahu wa ta'ala, tu kanë që është të bahitbe, nuk e kena bash me thonë subhanahu wa ta'ala, azza wa jall, një ibarë që i ban të adhim Zotin Gjellëshanu. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk është i madhnushëm se Zoti që ka i rëtit. Nuk është gjaiz me ban salavat për pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur të kalzohet emni pejgamberit për khatibit. Pse? Që tu ka dy sene. Ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam إذا قلت لصاحبك يوم الجمعة أنصت فقد لغوت. Një shoqi jetë përflet me shoqin e tije. Tu kanë që khatibi është ma hytëpë. Ti e ke bërsh jeshtë hytëpës me ba emër bil ma'ruf e nahy an munkar. Këtu të shtimi e thonë, ënsit, emër bil ma'ruf, lakin tu kanë që është emër bil ma'ruf, edhe është wajib, ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, këtë wajib lane, pse e ke një wajib ma i fort se i wajib që këtë vakt, që është khatibi të fort. A këtu në përkona, por kur kalzohet emni pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. ما një tafsil ulemat kanë kalzua a është farz gjithë cili herë që i kënohet emni pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me ba salawat për mita a është një herë në mejlis as-sawab kur kalzohet pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në mejlis vetë herë për thona një herë ke bërsh, wala bud me ba salawat, por pejgamberi sallallahu alaihi wasallam janë hytë, për të nuk pa flashim në hytë për një mejlis. Qëtër herë e ke mustahab me ba salawat, por një pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Amma emër bil ma'ruf, nahy an munkar, e ke bërsh gjithë një herë, kur bëhet një sen, e ke bërsh me ba emër bil ma'ruf, يسا منكر مبانه عن منكر تو كان كأش ما فرصة مبان صلوات برمي پیغمبر صلى الله عليه وسلم قافان إذا قلت لصاحبك يوم الجمعة والإمام يخطب أنصت فقد لغوت فرشت سبب نقال جائز مبان صلوات نقال جائز مبارد سلام شم حلق هين جومي تو كان كأش خطيبي تو فور جيسن جماس فور السلام عليكم فون نوكا كنا باش مبنى بسلام يوباني تصور كتاش بيشيل كت دير هالكو هيتا إيش كان باش بسا كنا بسلام كت آن كتشيت لنا بسلام كت آن تو كان كي نو كان آرني وقت كريت تو آر هالكو يان كيو مثلا تو كان كي
Hatibi ka thënë emrin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ky bën salavat, ky bën salavat, ky bën salavat, pa del një zën që ja hub që të halkut me ba intiba hyçmet e imamit. Por që të sabab duhet me myll këtë derë, e mas me qil, e mas me ba salavat, edhe mas me nap salam. Ju në librin e juaj, Tahrim Alatit Tarab, e keni kallëzu në xhami me isharet që i keni tregu një djalet mos me bën me gishta. Me isharet me thon njërit për shembull shtonë ose diçka ka gjaiza ka. Pastaj shehna kur imami sfol. A mundet më marrë edhe istifadet për hadithit se ul imamu yakhutub يعني كل فول كل هيش بندم مثلا موضوع امر معروف كلام هذا لكن كل شيء وقت الناس بتقول بقى نميت أصلا شكاوى جزاك الله خير وإياكم الله يبارك فيك الله يوريك إن شاء الله السلام عليكم وعليكم السلام